Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Arjan Konomi kalon nga ana e Ledianas dhe nuk kursen një thumë për me vlanin. Lediana Prenga ka qenë një ndër personazhet më të njohur dhe të komentuar të programit për Puthen. Ajo doli nga programi çift me Mevlan Shabën, por më pas dyshja ka patur krisje mes njëri tjetrit dhe Mevlani lajmëroi se janë darë. Së fundmi, Lediana ka postuar një foto krahës e cilës shkruan: "Preki shpirtin para se ti prekësh trupin." Në foto ka patur shumë komente ku dallohet ai opinionistit Arjan Konomi. Konomi duket se ka dalë në krah të Ledianës ku shkruan: "Ti meriton shumë më tepër se një këngë." Ndërkohë Lediana i është kthyer duke thënë: "Unë e vlerësoj, sidomos e thënë nga ty Arjan. Jam bërë dhe për ca këshilla ditët e fundit." Ka shkruar ajo.